Kjo është linja për përpunimin e qeseve të letres për fast food edhe për marketet ndryshme. Të du me thonë, prodhon qeset me formatet ndryshme prej malësive të ndryshme. Qeset këto janë, do me thonë, të resiklushme 100%. Nuk dëmtojnë ambientin edhe janë të përshtachme për markete, për fast food, për butike, janë mjaft të përdorshme. Kjo është, do më thonë, linja për përpunimin e qeseve që janë për butiket, për markete dhe që është që bën forma, do më thonë, të malësive të ndryshme. Këtë, do më thonë, fillon lënda e parë që hën, letra, pastaj vazhdon në pjesën tjetër ku vendosen vegë, bëhet do më thonë ngjitja vegve dhe deri tek pjesa tjetër ku vendosen forma e letrës edhe që bëhet do më thonë pjesa e formës së letrës me masim cilën e përcaktojmë na. Dhe deri te pjesa finale ku del komplet forma e pjesës së letrës e cila është me qatë formë cilën na e kemi vendosë. Kjo linjë për shembull e ka masit ndryshme të qeses, e cila do më thonë formën qese prej asaj që është minimale dhe në ato maksimale, sa është do më thonë edhe në treg edhe sa kërkuhet në treg, kjo e prodhën qatë qese. Forma e këtyre qeseve është që i thojmë na me fund katror, që kjo përdoret për butike edhe për markete, që do mu vendos edhe mund më vendos teshat, mund më vendos për markete për shembull, mund më vendos pemë, perime, gjana të ndryshme, edhe është e përshtatshme domethënë për bizneset edhe për çto të cilat kërkohen në çdo vend botës, po ashtu edhe në Kosovë. Kjo është linja që bën domethënë për pjekurina, është për furra, që mund buka, burgera, kjo linjë ka kapacitet 350 copa për minutë të prodhimit. Është e mjaftueshme për tregun ton që të prodhoj domethënë me këtë kapacitet. Kërkesat në Kosovë sa i përket këtij produkti janë mjaft të kërkuara sepse ka shumë furra dihet në Kosovë, ka shumë fast food. Edhe ka domethënë kërkesat mjaftueshme për këtë lloj të qeseve. Ky lloj i qeseve domethënë del si produkt final. Kjo është domethënë që kërkohet nga furrat tonë Kosovë, që është për bukë. Edhe është mjaft e përshtatshme edhe mjaft domethënë e mirë. Edhe cilësia e letrës është mjaft i mirë që është i përshtatshëm edhe për bukë. Sa është e mirë edhe e përdorshme qesja letrës, ma shumë se sa e plastikës, është sepse kjo është diçka që është e krijuar prej vetë natyres, edhe që është e krijuar prej vetë natyres është e mirë edhe për njeriun, por edhe për vetë natyren. Kështu që çdo qese e letrës e ka, do me thonë, rëndësinë e përdorimit, sikur për njeriun ashtu edhe për natyrën, sepse kjo është mjaft shpejt, do të thonë, tretet natyrë ku se sa ajo plastike që i vijnë shumë kohë gjatë për me u zhdu. Mesazhi jam është që të përdorni sa më shumë qese të letrës që ta ruajmë mas pari vetveten, po ashtu edhe ambientin.